Përshëndetje miq, atëherë çështja Berisha në fakt është futur në një holli të cilën Berisha nuk do ta donte kur që ta kishte, është futur në hullin e gjyqësorit. Është një procedurë e cila ngjan me garrotën spanjolle. Për ata që nuk e din, diku në Spanjën mesjetare, ekzekutimi bëhej nëpërmjet garrotës. Garrota ishte një karige me lart nga mbrapa, e cila kishte një dry që kalonte, le të themi ai rreth i dryrit në qafë dhe të shtrëngonte avash avash derisa jep një shpirt. E tillë është pak a shumë drejtësia, procedurat e saj janë procedurat të cilat kërkojnë kohë, kërkojnë përgatitje, kërkojnë para, po le të themi që parat nuk është se i mungojnë Berishës për të paguar avokatët dhe ekspertizën. Kështu që do kemi një zgjatje të procedurave, pa përjashtuar këtu që mund të kemi edhe hapjen e proceseve të tjera gjyqësore në ngarkim të tij, sepse është një njerëz i cili ka qenë për një periudhë të gjatë në krye të vendit, si kryeministër dhe si president, dhe është akuzuar për disa akte të cilat nuk kanë as parashkrim. Në një farë mënyre, kjo është që i kërkoj vazhdimisht nga Amerikanët pareqitjen e fakteve që është i korruptuar. Dhe faktet që ky është i korruptuar, Amerikanët po janë nisin në përmjet krijesës së tyre SPAC-ut. Pastaj, se sa do jetë në gjendje Berisha që të sfumoj këto akuza, mbetet për të parë, por mua më duket e vështirë. Ndërkohë, Berisha po përpiqet të bëj atë që di të bëj më mirë, trazirat, dhe përball një ndjekjes së një procedure të rregullt, duke ju përgjigjur akuzave të prokurorisë në gjykatë, ai mendon që si njëri i cili dyshon vazhdimisht në komplotet, mendon që vendimi është i paracaktuar dhe ai mendon që mund ta sfumoj këtë nëpërmjet nxitjes së trazirave sociale. Mirë po, pikërisht këto trazirat sociale janë trashëgimie që ai nuk mund t'ia lëjë vendit. Ky vend është i lodhur nga trazirat sociale. Madje duhet të rikujtoj këtu që këto donte t'i bënte edhe Rama në mënyrë që të përshpejtonte ardhjën e tij në pushtet, por nuk ja doli. Shqiptarët më së fundi e kanë kuptuar që pushteti në Shqipëri ndrohet me votë, sepse të tilla janë kushtet dhe pozicioni gjeopolitik i Shqipërisë. Jemi në mes edhe në kuptimin fizik të fjalës të një aleance e cila nuk mund të lejoj lajthitje për qef të bajraktarëve shqiptar. Prandaj edhe në 21 janar nuk pati një zhvillim të mëtejshëm të trazirave, sepse Rama u paralajmërua dhe u kërkua nga ambasada amerikane që mos vazhdonte protestat, dhe mbajmën që një jam brapa u zhvillua një protest paqësore, përkujtimore për viktimat, po jo një protest të dhunshme. E njëta gjë, pasaj mund të thuhet për më vonë, dhe ajo që është e sigurt është që aleatët tanë dhe kryesisht Shtetet e Bashkuara nuk mund të lejojnë trazira në mes të Shqipërisë dhe aq më tepër në zemër të aleancës. Kështu që është pak e vështirë që Berisha t'ju lëj trashëgimi njerëzve kaosin. Kaosin dhe mosbindjen civile. Madje ky duhet jetë një mësim i mirë edhe për ata që kërkojnë të marrin trashëgimin politike të Berishës, sepse i shikoj që kanë të njëjtën gjuhë, kanë të njëjtin formim dhe mendojnë që Shqipëria është në vitin 91-92. Jo, Shqipëria është në vitin 2023 duke shkuar në vitin 2024, ku të rinjt mendojnë të shkojnë të punojnë si mjek në Gjermani, ku ata që kanë shkuar më përpara po mendojnë që të kthehen dhe të investojnë këtu në turizëm, ku Shqipëria arrin një shifër rekord prej 10 milion turistësh dhe kjo kërkon përgatitje që këta turist masiv tashmë të kthehen në turist cilësor. Është një vend ku shumë shpejt brenda vitit 2025 për
le themi për masën e madhe nuk do jetë më emigracioni një rrugëzidhje tërheqëse sepse rritja e rrogave do ta bëj të pakëndshëm vajtjen në Gjermani, do ta bëj jo rentabël më saktë vajtjen në Gjermani, sepse ajo çka ti do kursesh atje do të jetë pothuajse asgjë krahasuar me çfarë mund të blesh në Shqipëri. Kështu që edhe kësaj klase të re politike që pretendon të vi dhe këtu nuk e kam fjalën vetëm për foltoren, por kam fjalën edhe për PD-n zyrtare, për fraksionet që kanë dalë nga PD-ja, për politikanët, për ata që pretendojnë të bëjnë politikanë dhe të futen në politik, ta kenë të qartë që kaosi, trazirat janë një trashëgimi e cila ka vlerë vetëm për muzeumet, është një trashëgimi politike e vdekur, duhet të vrasin trurin që ta te kalojnë Edi Ramën, për ndryshe do rinë e do bëjnë fall, do qesin fall, dhe thonë shkodranët në Facebook. Si gjithmonë, unë ju rikujtoj të bëni pjesë e kanaleve tona në YouTube, Dritare TV dhe të kanali Trudina Gjunga, dhe një kosisht të lini komentin tuaj. Faleminderit dhe natën.